Rana Hedhun në Shëngjin është një ndër zonat më të bukura dhe më të frekuentuara vitet e fundit. Natyra e ndërthurur me pishat dhe plazhin është kthyer në një oazë për pushimet verore të qindra mira turisteve nga Kosova dhe më gjerë. Ina Yzeiraj, menaxheri një resorti në këtë zonë, tregon se ky sezon ka nisur mbar, ndërsa thotë se edhe prenotimet për në muajt në vijim duken premtuese. Rana Hedhun dihet tashmë që është perl shqiptare, madje rajoni duke pasur dunën më të madhe në Ballkan Ranore është destinacioni për kryer. Ndërkohë për pushuesit Rana Hedhun mbetet destinacioni tyre i vetëm. Sa për fillim mirë është, është keq. Çmimet ishin pak shtrajt apo çfarë më bëj. Po, një ndryshim shumë i madhë, nga viti kaluar, se vitin e kaluar ishëm këto, pak më ndryshë ka qenë. Na e në Alpi Kosovës, po jetoj në Gjermani, po shumë në pëlqenë, shumë jena të knaqë. Ashtë mirë pritja e mirë, dhe ujë është i mirë, plazhen, zali. Rana Hedhur është shumë bukur, për mendimin tim, ka një pamje madhështore, ujti është i ftohtë, por periudhën është shumë mirë, se e merr. Unë me pushime po ja kaloj shumë bukur, kam dëshirë të vi prapë dhe pushimet e mia shpresoj këto do t'i bëj tërë verës. Kushtet janë shumë të mira, çmimet të mira, pak ngritën ama mirë. Vitet e fundit ky plazh nga një zonë e pashfrytzuar që ishte, është kthyer në një nga zonat më të preferuara në Bregdetin e Lezhës. Kjo edhe për rritjen e cilësisë së akomodimit dhe përmirësimit të infrastrukturës.